Zjarret në kurorën e liçenit të zi në Bulqi skandal jashtë kontrollit nërsa autoritetet vendore kërkojnë ndërhyrje nga ajri. E një të situatë paraqitet edhe në masivin pyor të Zerçanit, me gjithë ndërhyrjen e bërë nga toka për 7 ditë radhazi, ka qenë e pamundur që flakët të shuan plotësisht, edhe të premte janë shfaqur disa vatra të reja zjarret të cilat të ndimuar nga era e fort, e bëjnë të pamundur fikin e tyre. Nën prefekti i Bulqizës tha se forcët e njësisë operacionale për shuarjen e zjarreve kanë punuar për një javë, por ka qenë e pamundur fikja plotësisht për shkak të terrenit të vështirë. Zyrtari i lartë vendor shpreh se vetëm ndërhyrja nga ajri e ndalon dëmin e madh në këtë zonë, e cila është e vetmja e paprekur në Bulqizë. Ai thotë se zjarret kanë qenë të qëllimshme. Po gati javë që çdo ditë atje shkojnë forcat të bashkisë 30 me zjarr fikse, me pyjore, me shërbime të tjera, po dhe ndihmë kanë ardhur forcat ushtarake të Burrelit, Tiranës. Tereni është i pamundur që t'izolohet për arsye se ka shumë betje dryshore. Ndërkaq zjarri rënd ditët e fundit në malin e Tërnovës në Bulqis ka djegur disa hektar me pyll dhe pemë shekullore.